أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، të ndëruar gjëmërli, jemi në vargun e hadithit për nga meri tonë sallallahu aleyhi sallem, hadithi Gjibrahilit, ku për nga meri tonë sallallahu aleyhi sallem i përgjigje i pyetjeve të Gjibrahilit, në të cilat pyetje than djetarët është vendosur thelbi fejes, baza e fejes. Ne ende jemi të përgjigje e pare për nga meri tonë sallallahu aleyhi sallem, kur e pyeti Gjibraili dhe i tha, çka është Islami? Tha pejgamberi alayhis salam, Islami është të dëshmosh la ilaha illallah dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Pastaj i tha që ta falësh namazin. Namazi është tylla më e përsëritur e Islamit. Është tylla më kryesore e Islamit. Pa namaz njeriu e ka të vështirë të shpëton, apo të pamundur të shpëton. Andaj na thamë se do të ndalemi me këta ajetët që na mundësohet, dhe me ata hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe komentet e ulemave, që ta shohim pas qyre sa është i madh ky namaz. Andaj hadithin e gjatës se do të vazhdojna me lejnë Allahu te bareke ve teala në gjumane ardhme, e pamë se në këtë hadith të gjatë, të cilën pejgamberi alaihi salatu wasallam e shpjegoj fjallën e Zotit Gjelle Gjelaluhu, jo me ju këshefu ansakim wa yud'auna ila as-sujud fala yastati'un. Fa Allahu tebaraka ve teala në surën Al-Qalam, ditën kur Allahu e zbulon një pjesë të vetës, e zbulon Allahu një pjesë të vetës, thirrën njerëz me bosejde, këtë njerëz i thirrë Allahu me bosejde, fala yastati'un, e jo këtë mundën. E than dietarët në koment, këtu ka një ndërhyrje, e shpjegon pejgamberi alayhi salatu wassalam, فَيَجْعَلُ ظَهْرَهُ طَبَقَةً وَاحِدَةً. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, e disa prej njerëzve Allahu ja u bën korrizin drejt. Korrizi është organ, është krijesë me të cilën njeriu manovron, lëviz, bën lëvizje, djathtas, majtas, lakesa e kështu me radhë. Këto lëvizje që ti bën, i bën si mundësi prej anës korrizit. Prej anës korrizit. Andaj kur prishit kurrizi njeriu s'ka mundsi me bëkur gjë. E tha Allahu Jelle Jalaluhu, "Fela yastati'un." Jo këtë kanë me mujt. E pse s'kan me mujt? Tha Allahu te bareke ve teala, "Wa qad kanu yud'auna ila as-sujud wa hum salimun." Ata kur janë gon dunjo, i kanë thirrë me mosejtë. I kanë thirrë me ezan. Hajde me mosejtë. Hajde me ruku. Hajde falu për Zotin. Hajde do të Zotit, ki frik Allahu Jelle Jalaluhu. Bëu disiplinu me Zotin tan. Thotë Allahu Gjellewala, kur janë thirë për sejshde, s'kanë bo sejshde. Dhe hum selimun, dhe janë konë qnetë që. Ka po qnetë, kur rizik ka punu, njën i dhëtë unë i baj që kaqë, a tjetë rikrenohet me ushtrime, a tjetë rikrenohet me muskujt e vetë, muskulli i vërtet ashtë mi ba Allahu sejshde në sabah, e ndrek, e një kindi, e naksham, e njaci. Kjo muskulli i vërtet, kjo inteligenca i vërtet, kjo është menquria me të cilën Allahu Xhelel Xhelalu kam i shpëtuar robët e vet ditën e kıyametit. Andaj pejgamberi alayhi salatu wasalam këtë ajet e shpjegoi në një hadith të gjatë, një pjesë e morëm e do ta marrim edhe pjesën tjetër me lejnë Allahu te bareke ve teala. Prej vlerave të namazit është edhe ajo se Allahu Xhelel Xhelalu e ka vendosur në namaz dy vepra më të dashura që i do Zoti on te bareke ve teala. Cila është ajo? Rukuja dhe sejdja. Namaz, për këtë namazit ma rëndësishme është rukuja dhe sejdja. Andaj janë shtylla, shtylla janë. Me heru të tehijatin zavendësohet, apo
me haru disa prej vagjive që janë namaz, zavendësohet. Sejdja, rukuja, nuk zavendësohet. Po se bane, prap dush me bo. Njani përshemë dhe ka falë namazin, ka haru me bo rukujen. A përmisohet, nuk përmisohet, dush me bo rukujen prap. Se, sepse Allah rukujen edhe sejdjen i ka bo pjesë thëlpsore të namazin. A në do t'i përmejmë vetëm dy hadithe, nga dy shokë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kanë transmetu dy hadithe nga pejgamberi alajhi wasallam që argumentojnë për rëndësinë e sejdës dhe rukujes, dhe se duhet t'i kuptojna shumë seriozisht. E jo fatkeqësisht, sikur që bëhet shpesh nëpër vendet tona. Kur rukuja bëhet shpejt, e sejdja bëhet shpejt, ai tu hika. Subhana rabbil ala, shpejt e shpejt, çfarë do bëj? A e dinë se kur vjen sejdë, edhe kur e marr ruku, jetë e bëhë vepra më kryesore që ka Allah e ka li piket eksistencës. Edhe namazi si namaz ka sejde që janë më primarë dhe sekundarë dhe tretat, katërtat. Sejdja dhe ruku janë gjëja më rëndësishme që bëhë. Hadith i parë, dhe se ka të shëtu ima Mahmedi, nga Ahnef ibn Qajs, thot e pam në Sham, në Sirin e sotshme, në Damask, e pam një njëri të falë. Mi pa aj namaz diqish, na u duke si gabim neve. Këta nuk e njëfshin kush është kënjëri, se kisharë pilak, pim me dinës për nga mberi sallallahu aleyhi sallam. Edhe ishin të po mu abe në gjami, a tu ditë më në qëki mu fale jo. E pse e thanë këtë fjalë, sa i kur shkojke në ruku u harrojke. E kur shkojke në sejsh dhe u harrojke. E aj sërë që Isus kërë qatët, gjata me ruku dhe gjata me sejsh dhe, këto shka ishin, të praneshëm të ishin, që kja ati ditë sa dhe qatë, ati fara, ati ju përzi. Nga se qatë shumë përin ruku, ju përzijët. Po që unë janë i rritë gjysore në ruku. E se të na gjysore që palin për budal. Thojnë, pik, ku kam zuki imam, gabim s'po di me ledzu. Pse? Se ka vënu pak rukujen. E ka vënu pak sejshdën. Po 50.000 vetë kime prita dje, pa qare, s'ki rrug dari për jasaj. Pa tjetër, andaj, shtoj rukujen këtë dunja. Andaj, këtë njështë tanë, që kisa të ditë mu falë. Edhe fillu me bisedu, qish me vetë. Edhe njani murguzimin, tha, që më po shkoj për veti. Thë i thasho, t'i burë. Rukujen shumë gjatë i të bona, se bona shka shë gjatë. A piman me rre qatët mësani, apo t'nga të rohen? Aj, që ju tha? Tha, nëse si maj menune, i di Allahu. Qave ki ka në tema, tha, unë si të habitna, Allah e disa rre qatët i kam pa. Tha, po ku jem suti kështu mu falë? Tha, mu më ka kalëzue dhe e kam bahe njërën matë mirë Ebul Kasimin sallallahu aleyhi sallam për nga mirë në samë duke falë. A të le thamë, na falë. E kuptur me njërë së shokit për nga mirë në sallam. Aja la për jo kalëzue adithin janë isi me kajtë. Tha, më ka kalëzue dos të jem për nga mirë në sallatë sallam dhe janë isi me kajtë, prapë. Tha, në kush je Allah të më shirofë? Tha, unë jam Ebu Dherr El Ghifari radiallahu anhu. Ebu Dherr El Ghifari. Tha, po pse këto rukuja gjata dhe këto sejtë gjata? Tha, pse kam dëgju për nga meri sallallahu aleyhi sallam duke than se njeri ju kur ban ruku edhe kur ban sejtë, Allahu gjele gjele në gjdo ruku edhe gjdo sejtë, një gjunaja hek edhe një sevapja shton. Një gjunaja hek, një sevapja shton. Tha, unë janë të dash me hek gjunahat edhe me një ngri sevapë. E kuptohet? A të rëthan, në bëna dhal. Nuk e kanë ditë që shokit për nga meri sallallahu aleyhi sallam. Rast i dit që i ka ndonë Abdullah ibn Omerit radhiallahu anhu, të sin adit dhe kanë zirë imam Behaqiu, e kanë zirë imam Tabarani, nga ibn Omer radhiallahu anhu, që do më dhonë namazi, si falët namazi dhe qka ishte për ta namazi. Dhe ta shohim me lejnë Allahu te bareke ve teala në çdo adit. Ishin në mëxhlis dhe pastaj kalum në xhami. Abdullah ibn Omer ishte prezent edhe e pa një djalë të falë. Po falët. Edhaj, ki në kundër tëmë, ki e zgjatë ke kiamë, në rëkin kamë shumë, a rukujnë edhe sejshën e shkurtojke. Rukujnë edhe sejshën e shkurtojke. Edhe e pa Abdullah ibn Omeri. Tha që ki, me mgu muri, ka dojë ma mirë që shdutë mu falë. Tha që shqipje ma mirë mu falë. Tha duhet me zgjatë rukujen edhe sejshën. Duhet me zgjatë rukujen edhe sejshën. Për nga mbira në isalat dhe selam, ka mujtë me bo kiamë, qatë sa ka bo sejshën. A dinë se ka nejtë me mësam në kam, në Koran, e ka lexuar për shembull këtë surën e Bakara. Edhe ka nejtë në kam, këtë surën e Bakara. Pastaj, ka shku rruku,
sa ka nejt në kiam surën Bekara, qa që ka nejt? Në ruku. Sa është surja Bekara? Në bini orë. Pasaj në sejt dhe ka nejt qaq. Sa që kanë donë sahabët kure kanë pa për nga mberi, sa se lëm duke valë, kanë donë ka dek. Pas ka dek. Sa të quhiq, sallallahu alaihi wasallam. E njani për neve, tre her imami me ja mundësu me donë Subhana Rabbi el Adhim, thot ki se ka gajle për ata shka su ne mojnë abdesin e ato doptit. Tja e ti kuptu sa ka një sejsh dhe për nga meri sa dhe qëllë. Një orë, mbi një orë. A dhe qka tha i një meri, tha, a të kalzojnë dhe që shfalet? Tha kalzojnë? Tha, në kiam rrisat munësh, a rruku rrigjat, sejsh dhe rrigjat. Tha sepse e kam dëgju për nga meri sa më lare, se në duke thonë. Kur njeri bën rruku, i bin do gjunahe. Kur të bere sejsh dhe i bin ketë. Andaj i tha, para se të asme di vjetër, pse me zxatë rukujnë dhe sejshën, tha gjunahat ku i kije, a i kin krije. Kur të bësh sejsh dhe do bin, gjunahat i kin krije, me kryje e kenis, në kryje e kemitis. Pjesa kryesore njerit kua, është sejshdja, është kryja, andaj me ta Allah u gjerë e ka kërku sejshën. Andaj që ka i tha Ibn Omeri, e ka ndëgju për nga Omeri në sëllem duke thanë, se gjunahat e robit rinë, qëto, në shpatula, edhe në kokë, kur të bjerë ruku, i lakon pak, kur të bjerë sejshdhe, kejt i rëdzonë. E njani pineve, bjen sejshdhe, 10 sekunda, 3 sekunda, pa avesh të rëgjunaj i kia. Avesh të rëgjunaj i kia, avesh ka të rëgjunaj i kia, pa disa gjunaj në apo në nditme, a disa gjunaj i bë në nditme. Vesh shikimi haram, të folurit haram, shikimi televizorit haram, Facebookin shpesh her bëhet haram. E shumëre haram është ka i bëna, gjelozia haram, zilnia haram, inati haram, haram e bo konkrete rakia, zinaja, zhveqa, më s'folmi, Allah e përmiso sheshin e muslimatve. E mirë që ka me bëha gjo, bo berë se ishte, por ripak ma gatë, se ki gjunaj, të murdzua të gjunaj. Andesh ka i thajt një omeri, shtoj e rukujen, shtoj e se ishte, pra namazit të dëruar që ma li qëfar ashtë, mu pastruhe, mu pastruhe. E lusë për Allah në të bare kjo e tëra, që Allah të naban të dashur rukujen. Në e bënd të dashur sejshdhe për Allahun të barë kjo e tjala. E lushmi Allahun të barë kjo e tjala, që Zotin unë gjele gjelelu ti bënd trupat tona të nështruar për Zotin të barë kjo e tjala, ti bënd mendjet tona të nështruar për Allahun të barë kjo e tjala, ti bënd shpirtrat tanë të nështruar për Allahun të barë kjo e tjala. E lushmi Allahun gjele gjelelu, që Allahun gjele gjelelu mos ti ngushton zemrat tona për iman. E lushmi Allahun të barë kjo e tjala, që Allahun ti zgjeron zemrat tona për me hy imani në Allahun të barë kjo e tjala. E lushmi Allahun gjele gjelelu, që Zotin unë të barë kjo e tjala, musliman kudi që në Allah Allahu t'indihmon, fukarat, skamorët, nevojtarët, bonjakët, Allahu t'indihmon dhe t'i pasuron, e pasanik i musliman, Allahu t'i bandë gjemert, e lusme Allahu të barë kjo e talë, që Zotë i unë gjele gjelelu, kudi që ja kemi qëlluar, Allahu t'na shpërblen, kudi që kemi gabuar, ka qenë për me dhe për shëjtanit, e lusme Allahu që Allahu t'na falë, a kulu, kauli hadha, wa astagfirullahi li, wa lakum fastagfiruhu, innehu hul gafur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من مقيمي الصلاة يا رب العالمين، ومن أهلينا يا رب العالمين، ومن ذريتنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.